Komentin e parë dua nga Elezi. Mosbindja civile vijon, u quajt e sukseshme protesta e një ditë më parë, zgjati 3 orë, u blokuan disa akse të kryeqytetit, pati përplasje edhe me policinë, pati përdorim të ujit me presion, spray me piper e të tjerë. Si e ke parti? Po të them unë, emisioni juaj investigativ. Do e pranoje ti këtë? Do e pranoje, Arbi? Të thushë, së është këj emisioni, po unë të vazhdoj, do e them sërë, këj emisioni jetë investigativ, që do më bështi për pëstaj? Më ndohim debatë edhe në polemika për emrin. Kjo nuk është mosbindje civile, sepse mosbindja civile, që dalim edhe ta përkufizojmë edhe njerë, është kundërshtia e një regulli, një normë, një ligji, një aktit qeveritar, nga një masë e madhe e popullësisë. Të që ti vazhdojnë të i dush mosbindje civile kur është kjo një protest. është një protest edhe jo protest tipike, po është një protest tip kaçakshe, ku mblidhen 300 vetë, blokojnë një rrugë dhe bëjnë një potere. Që nuk e justifikon edhe madhësinë e Partisë Demokratike të paktën për historinë e saj 30 vjeçare dhe për potencën elektorale që ka, ka pas të paktën deri tashi. Nëse ti vazhdojnë të dush mosbindje civile, atër, ose dikush t'imponohet ty të thotë mosbindje civile, dhe ti vazhdojnë edhe e bën këtë gafë, ose unë tjetëri e bëjmë këtë gafë, pasaj si të themu në emision ju e investigativ sot. Të kjo e para nuk shkon. E dyta, është një protest e cila nuk është në përputhshmëri me përmasat e Partisë Demokratike të paktën tash deri të kësaj periudhe. Pse? Sepse një parti opozitare më e madhja, dhe që është qendra e opozitës, së paktën deri tashin, nuk po them për zgjedhjet që do vinë më pas, për të justifikuar veten, për protestat, duhet të ketë një numër të madh njerëzish. Një numër të madhë njerëzit proporcionalisht të paktën sa antarët e partizve. Kur antarët e Partisë Demokratike e në 60.000 dhe ti delen mbledh në 5 sheshe, 3-400 vetë, ja 2.000 vetë totalisht, dhe më nuk mbledh asë një pjesë, asë gjysë, asë qereku në antarësisë Partisë Demokratike në Tiranë, kjo nuk të regonë që është një protest dhe ka një mbështetje populore, një mbështetje nga opinioni publikë. Por më tepër, unë kam qenë kundra që në të paktën 2018 me gafat e Lulzim Bashës për kërë në blokimin e rrugëve, unë kam qenë kundra. Unë jam për blokimin e një institucioni, protestot, në blokohet një veprimtaria një institucioni, shumë institucionive kur ka një arsye konkrete. Si që në protestin e 2018, kur ne protestonim për të liruar rrugën, jo për të blokuar rrugën, dhe u përplasëm me policinë protestuset e kukset në atë kohë, u përplasëm pikrisht sepse kishim blokuar rrugën në qeveria në mënyrë të njëanshme. Kërë vendosë pagesa, thua, gjithmonë. Po përshim në drejtën tonë në kërkesën e një lirije tonë në themelore të levizis lirë. Kështë arsua që Edi Rama kërkoj falje dhe pastaj buri gjithë mekanizmat për t'i dënu pak në rëpëtërë dhe sa vetë për t'i majtë në procese zvaritin procese gjysore. Po dalë dhe fjithve primi, më pasim i Lulzim Bashës, brogëm rrugën e Elbasanit, më milotit, që është vutra unë kukës, kjo pastaj është buda alej. Dhe ka bërë nonsens, unë të e kam pasë këndështu në atë kodë, pak në Lulzim Bashës dhe i kam thënë, kjo është një buda lalik në vete, nuk mund të vazhdoj, nuk mund të bëj një parti, ka që maturuar historikisht, bëj gafat tila, nuk përbëjnë sens këto. Dhe në momentin që ti ke arsye themelore, thurë narkoshteti, nëzjerë institucionin e kryeministrisë, mblidhe njerëzit, nëzjerë maj njerëzit në sheshni,